Esse Real Madrid eliminon City, não do ta konsideroj suksesin më të madh në histori të Ligës Kampionëve, për çu themelu 92 93 sezon. Suksesin më të madh. Po për cilë ka zakonisht Jamie Carragher dhe Wayne Rooney. Ata e kanë natin në mes të Manchesterit. Po tash. Edhe kundër Real, për shkak se Real ka qenë shkollë ekipi anglez. Kështu që nuk para shikime të ndjella bën pastike janë kogja aty. Jemi në mision me atë para shikimet janë gjithmonë kështu ta anë. Drejtë do të merr mendim në demokraci. 92 93 ka ndis Liga e Kampionëve. Nëse Real Madrid e eliminon City, ky do të jetë suksesi më i madh i një klubi në historinë e Ligës Kampionëve. Nëse eliminon Real Madrid. Okej.